Dude, du ser vi inte ut måndag till morgon ganska? Ja, mamma är mest affär i babet. Po me që babi është në i qytet tjetër, vjen të më marri gjysi. A të të bëj një pyetje? Po. Babi jot punon alo oligark? Jo, babi im është papun. Të të thej një sekret? Po. Sot dëgjova mësuesin në leximi që i tha pastruesës të kujdese për ty dhe ai tha: "Po s'kemi punë tjetër, ne s'kemi vetëm të kujdesim për këto fëmijët alo oligarkëve." Ui. Ui, po çfarë do të thonë alo oligark? Alo oligark është kështu që merr në telefon alo alo dhe pastaj ndodh gjëra të këqija. Se kam dëgjuar në televizor kur babi im shikon lajmet. Pse ju keni televizor në shtëpi? Pse ju nuk keni? Ne nuk mbajmë televizor në shtëpi sepse i bën keq mamit. Po, po ju shën keni të varfër. Se nuk pas keni televizor. Jo, jo, ne kemi televizor, po e mbam babi në studion e vet, sepse televizori i bën keq familjes. Po mami jot çfarë punon? Mami im ndihmon të varfrit. Po, sa? Po ku i gjen lekët ajo kur s'ka për televizor? Jo, jo, nuk shpëndan lek, shpëndan shtëpia, makina, ushqime, lodra për kalamaj, edhe lodra për të rritur. E kuptova. Të rëfë një sekret? Mhm. Po mos e bisado me njëri? Ja. Ne nuk bëjmë fare lek në shtëpi. Ua, po i shokin e shumë shumë të varve, si nuk mani as një lek në shtëpi. Fare, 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 as kaq. I, pizanjose, mos i prek lekë me dorë, se ka mikrobe. Jo, mo, jo, se janë lekë të pasra, mos i ki frikë. Në shtëpin time, as njeri nuk lejo të prek i lekë. Po se a bënë ju për të bler bukë? Ne nuk fusim bukë në shtëpi, vetëm peshkë. Nga që mami im është gjithmonë e uritur. Qoj në mes të natës, ha frigoriferin, sepse fle pa darkë. Po, mami dhe babi im në mërën lekë që mos të flenë të uritur. Dhe kur në gonë, qoft vetëm një, mami im i mbërtet babit, ajtë shumë. Po, ajtë shumë, sa që të gjëhet dirit e dhoma ime. Po, mami dhe babi jo, ta zihen? Zihen do njerë, kur babi lanë shumë lekë, edhe mami nuk doj që ti mbaj duar në ujse i kalben. Se ju i lani lekët parë se të numëroni? Po. Ua, sa që diqme. Mami dhe babi lajnë duar parë se të numërojnë lekët, kurse mami dhe babi jo lajnë lekët parë se të numërojnë. Jo, jo. Babi ka një lavatrishë si ajo e robave dhe i fut aty dhe ato nuk dali më lekë, por euro dhe dolarë. Se mami ka shumë qif dolarët. I hip në aeroplanë, dhe u ahet lypsave nga lartë. A dojë thash mami të nda ka lënë në njërë planin nga lëgja jonë? Se s'kam parë në njërë të larë. Po të lëgja jote, ka shumë të varëfër? Jo, të lëgja i me të gjithë janë të pasur, me televizora dhe fatuar të dritave i kemi shumë të majme. Të majme? Qërë do me thënë kjo? Ka që lidhje me majmunat? Jo, mo jo, të majme do me thënë të shëndosha. Po juve ju, vi fatuar të dritave të majme? Ne nuk paguajmë drita, ne ngrohemi me diell. Po pse nuk kërkoni ndihmë? Po e kemi rregulluar me ca pasqyra. Babi ka vënë ca pasqyra në çati që thithin diellin dhe na ngrojnë ujin që të lahemi. Po babi jot me rrotë gut apo të ftohti na lekët? Jo, i lanë në punë. Ah. Po merr të 2000 lekë që të blish bukë për vetë se fëmijët nuk rriten po nuk kanë bukë. Jo, nuk duhet t'i prek lekët, se pas t'i do në nxoj në prokurori. E qa është kjo prokuroria? Është vendi ku thërrasin babin, sa i që dikush në familjen tonë prek lekë me dorë. Po, mere, mere, blinë një papi t'i rolë që të lozësh. Jo, se pas t'i më bërtet mami. U, erdi gjyshi. A doj që t'i të qojmë edhe t'u në shtëpi?